Ludo vendos të flasë me Dolçen për situatën që po ndodh mes saj dhe Limin. Ai afrohet me një ton të butë, por serioz, duke filluar të shprehë mendimet e tij pa e kursyer asnjë ndjenjë të brendshme. Ludo i thot Dolçes se ai ka vërejtur diçka që nuk i pëlqen dhe se ndihet i shqetësuar për mënyrën se si Limi po sillet me të. Ai i tregon Dolçes se Limi po e përdor atë, duke e bërë situatën të duket e padrejtë dhe e ngarkuar emocionalisht. Fjalët e Ludosit bien rënd në dhomë, duke e bërë Dolçen të ndjejë se dikush tjetër po e mbështet dhe po e kupton situatën e saj. Ai i shpjegon se nuk është e drejtë që të tjerët të përfitojnë nga ndjenjat dhe besimi i saj dhe se ajo nuk e meriton të përdoret nga Limi, duke e bërë të qartë se ai është duke e mbrojtur dhe duke i dhënë një këshill të sinqertë. Dolçja fillimisht dëgjon e qetë, por shpejt fillon të përjetojë një përzierje emocionesh, ndjen mllef, ndjen keqardhje dhe një farë konfuzioni për situatën që po ndodh. Ludo vazhdon të flasë, duke i treguar se çdo veprim i Limit duket i nxituar dhe jo i sinqertë, dhe se ajo nuk duhet të lejojë që të tjerët të manipulojnë ndjenjat e saj. Çdo fjalë e Ludosit është e ngarkuar me shqetësim dhe mbështetje, duke e bërë Dolçen të ndjejë rëndësinë e mesazhit. Ndërkohë, banorët e tjerë ndjekin me vëmendje bisedën, disa duke u përpjekur të kuptojnë situatën, ndërsa të tjerët qëndrojnë mënjan duke ndjerë tensionin dhe emocionalitetin e momentit. Atmosfera brenda dhomës është e ngarkuar dhe çdo fjalë shton dramatizmin e situatës. Ludo i thot Dolçes se ajo është e veçantë dhe se nuk duhet të lejojë që dikush ta përdorë për interesat e veta, duke e bërë situatën të duket edhe më serioze. Ai e këshillon të qëndrojë fortë dhe të mos lejojë që ndjenja e saj të manipulohen. Fjalët e tij janë të drejta, të vendosura dhe të mbushura me shqetësim të sinqertë. Dolçja fillon të ndjejë një farë qetësie duke dëgjuar fjalët e Ludosit, por ndjenja e pasigurisë dhe shqetësimi për Limit nuk zhduh. Menjëherë. Ndërkohë, tensioni emocional që mbart biseda e bën momentin të ndjerë dhe dramatik për disa minuta rresht. Ludo e mbyll bisedën duke i thënë Dolçes se ajo duhet të kujdeset për veten dhe të mos lejojë që ndjenjat e saj të keq përdoren. Ai i bën të qartë se për të, Dolçja meriton respekt dhe vëmendje të vërtetë, jo manipulim apo përdorim. Ky mesazh nuk është thjesht një këshill, por një përpjekje për të mbrojtur dikë që ai e sheh të cënueshëm nga situata. Ky moment zgjat për disa minuta dhe bëhet gjithnjë më dramatik dhe emocional. Atmosfera brenda shtëpisë është e tensionuar, çdo banor ndjen presionin dhe rëndësinë e asaj që po ndodh. Për Dolçen, biseda me Ludon bëhet një pikë kthese emocionale, duke i dhënë forcë për të reflektuar mbi situatën me Limit dhe marrëdhënien e tyre. Në fund, mesazhi i Ludosit është i qartë: Dolçja nuk duhet të përdoret dhe nuk meriton që dikush të luajë me ndjenjat e saj. Ky debat nuk është thjesht një bisedë e zakonshme, por një moment që